Do të mundohna në mënyrë të shkurt të regojt diçka që e kam po të arsyshme që duhet të flitet për atë temë. E vajan së blosë doshur, do të filloj prej këto. Një ditë prej ditëve, Musa alayhi salatu wassalam, pejgamberi i Allahut, i dashmi i Allahut, Kelimullah, i cili ka folë Allahut subhanahu wa taala, kur shkon te Allahu azza wa jall për me besit, për me fol, Allahu subhanahu wa taala jep lohin, jep ato fletët, ato këshillat të cilat ja ka dhënë Musa alayhi salam. E duke i lexuar mesin atyre këshillave, po e gjenë disa reshte që po i metin lakmi Musës alayhi salatu wassalam. Edhe i tha, o Allah, ja Rabbi, o Zotë jem, jam të e lexuar në këtë libër, se disa njerëzve kemi ja mundësua. Tha, kush janë ato njerëzit? Tha, disa njerëzit të cilët do të shkojnë me bo një gjuna, dhe nuk kanë me bo qatë gjuna, ti kemi ja u shkrujt se vape. Tha po, është e vërtet. Se unë disa njerëzve kam ja u mundcu që nëse shkon për me bo një gjuna, i ka friga Allahot për x shkace, x sebepe, nuk e ban atë gjuna, unë e kam ja shkrujt atina se vape. Tha o Allah, banu me dhe mu për e qative. Tha jo. Matanina po thot Musa a.s. O Allah, tha, prap ma poshtë jam duke e lexue se kemi ja mundësu disa njerëzve individeve që kanë me e bo njët me e bo një pun të mirë, nisët për me e bo një pun të mirë, për x shkaqe dhe sebepe nuk e ban atë pun të mirë, pengohet, shfaqet një penges, një telash, su ne ban qatë mirë, apo nuk i ka mundësit. Tha ti kemi ja shkrujt një të mirë. Tha po e vërtet ashtë. Tha o Allah, banën prej qative. Tha jo. Tha ja Rab, e lexova dhe ma posh një diçka halama interesant. Tha urdhra qka. Tha kemi ja mundësu disa njerëzve që kur shkojnë ta ban një pun të mirë, nisën prej shpijes me e bo një pun të mirë, një sevap, një hajrat, edhe e banë qatë pun të mirë. Ti nuk ja u shkru një, po minimumi kemi ja ushkrujt 700. Tha o Allah, banën prej tyre. Tha jo, ja Musa, se kjo është specifik veçuri, veti dalluse e umetit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Këtë Allah azza wa xhel vetëm mua dhe ti na ka dhonë. Allah azza wa xhel këtë mundësi na ka dhonë mua dhe ti, dhe kjo është knatësia dhe lezeti me konë umet i Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe këtë mirësi, vlaz dashur, dush me shiu me zemër. Këtë begati që ta ka mundësu Allahu me kom pasu si Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ashtë shumë me vlerë, ashtë shumë me madhe, me e krasu me diçka s'krasu, s'mun është me e krasu, absolutikisht nuk eksiston, edhe kjo botë që ka konë ta me e krasu me një onë, me këtë mundësi që ta ka mundësu Allahu me konë, iftari Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe pasusi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wallahi nuk krahasohet. Pse? Pse Allah azza wa jall ka dalluar. Allah Musa alaihi salam s'po ja jep këtë mundësi, mua edhe ti na ka dhon këtë mundësi. Vazdon Musa alaihi salam edhe pi thot, ja Rab, çka ke puna? Qi e nderove çat shumë Ademin alaihi salatu wasalam. Tha e krijove me dorët e tuja, ja dhave shpirtin, e veqove, ishtine me laqët dhe gjinët me i bo sejda atina, e futën gjenet. Tha ti dhënoj shumë, Allah ja fale. Tha ka mundësi me më ka dhëzup se ja fale. Tha o Musa, një njeri cili bjen në ruku, edhe më thëtë mu ja Rabë, apo Rabbi, Zoti jem, tha unë e gjitha ja fali. Tha o Allah, Musa a.s. si kur s'po mundet me kuptu këtë qish mujti, si mujti gjithë të të mira, që ja dha Allahu subhanahu wa taala Ademit a.s.
gjithë të begati dhe dhunti dhe të mira e kryoj me dorë të vetë Allah subhanu e tala. E shtinin gjenetin e vetë që e kryoj me dorë të vetë gjenetin Allah subhanu e tala. E veqoj, e daloj, e ngriti, e lartësoj. Tha o Allah, tha qishtu falimderu për të të mira Musa, falim, qishtu falimderu Ademi a.s. për gjithë të të mira që ja dhave. Tha Allah i kur besesh dhe tha subhanu rabbi e lala. E Musa a.s. s'po mundet me kuptu prap. Tha Allah po me tarë një gjuna qarë, një mëkatarë që ka bëtë gjuna. Që s'ka ngu e ti e urdhët e tu ti ka thije. Ka bo mëkatet të ndryshme dhe gjunahet të ndryshme. Tha o Allah, pa i martë të tin që këtë sejtë dhe me thonë subhane rabbi e lala, shka ban ti? Tha ka fërtu lehu e la u bali. Tha ja fali edhe hiqë dertë se kam. Ani pse ka bo gjunahet? Ani pse ka bo mëkatet? Ani pse ka ivnu Allahum? Ani pse i ka thi urdhët Allah të zëgjel? Ani, gjitha ani, ga fërtu lehu e la u bali, tha ja fali gjitha gjunahet dhe dertë hiqë se kam. Për këtë lasë doshër, me konë umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është veçuri dhe specifik, edhe është ndjesi dhe knaci të cilën nuk e shion, vetëm a i cili e përjeton, a i cili e ndje, a i cili e jeton, a i cili praktikon për dishmërin e tina, e kupton se qka të me thonë, me konë umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe me konë musliman. Vlezër të doshër, umeti islam, që ki umet që jemi une edhe ti, Allahu në ka din, Allah zërgjë në ka dalu dhe Allahu në ka vequ me shumë vequri dhe spesifika që umetet po pëjtë e mahershme si kajnë pas asniher umetet dhe po pëjtë e mahershme thash, Musa a.s. ka pas lakmit jetë pjestar i umetit Muhammedit sallallahu a.s. i dashmi Allahot, miki Allahot ka fol me Allahon, me Gjibrilin me Mikailin, i dalum prej pesve dalum është min ulil azmi min e rusul ka pas lakmi që tjetë këtu ku jemi unë edhe ti pas ja ka mundësu Allah Azogel, e ta ka mundësu tije ta ka mundësu ti me qenë pjestari umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam edhe du të me pas parasysh se Allah subhanetale e ka vequ këtë umet me shumë vequri me shumë specifika andaj djetarë të islam ka shkujt libra bi këti vequrit specifikat dalusa apo veti dalusa të umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam prej gjitha umeteve tjera. Do t'i ceki disa shkurtimisht, se janë të shumta. Mirë po do të dola te njëna e cila besoj që është shumë e rëndësishme të folet për ta. E para që Allah azza wa jall e ka dallu këtë umet se e ka zgjedh, edhe ka bëu umetin më të mirë. Allah e potencon këtë Kur'an, fa kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas. Fa o ju musliman, mund çka Allah azza wa jall drejtohet mua dhe tij. Mua dhe ti gjunaqar, mëkatar, ani pse jemi gjunaqar, ani pse jemi mëkatar, ani pse ndoshta 100% nuk jemi musliman. Allah thot, kum të mkhejre ummeti u khrijet linaf, ishit ummeti më i mirë, ishit ummeti më i daluar, ishit ummetit më i ishit dhe jeni, ummeti më i mirë, khejre ummeti, ummeti më i mirë, u khrijet linaf që ka dalë për njerëzimin. Ska pas kjo tokë, ska pas kjo qilë, s'ka pas kjo tokë dhe kjo qiell umet më të mirë se umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe as nuk do të ketë. Me miliarda vjet s'ka pas dhe nuk do të ketë umet më të mirë, më dalluar, më dashur te Allahu subhanahu wa taala se umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. A ka mirësi më të mirë se me qenë i thtar umet i pejgamberit më dalluar, më të veçuar, më dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë vazhdoshër, kjo ishte sendi i parë me të cilën e dalloi Allahu subhanahu taala këtë umet. Sendin e dytë që e dalloi thash ka shumë vazhdoshër, nuk do t'i cekë shkëc se janë mbi 100 dallime që e ka Allahu subhanahu taala e dalloi umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam për këtë umeteve. E dyta është se Allahu subhanahu taala këtë umet nuk e bashkon në humbje. S'ka shumë sa vazhdoshër. Këtë musliman me kon dalalet. Më mbledh këtë musliman. Ndalalet nuk ka shonca. Ka thonë për nga meri sallam, la jetë që të emi u ummeti alet dalale. Thas mundet mu bashkue me pas unitet bashkim në humbje ummeti Muhammedit sallam, në lajthitje, në devijim, në mëkat. Së mundesh me gjithë këtë muslimat me thonë zinaja është halal. Ja së mundesh, s'ka pëse. Së në gjithë, heqë. Bile, mundesh me gjithë që këtë ummeti Muhammedit sallam gjithë janë të bashkum në hak. Qishë, së mundesh me gjithë edhe një musliman që dhëtë namaz e safarës. Ja.
Ai cili dhe që namazis është farz, ai mundet me kon shka doje, ama muslimant janë bashkum ketë një top, një dorë, ka ngonë që namaz, 5 kohë, namaz janë farz. Për ketë, është dhe veçuri, edhe është specifike umetit Muhammedi s.a.s. Ska qenë në umetet e më hershme. Se kanë pas këtë veçuri dhe këtë dalim umetet e më hershme. Kanë mujtë një pjesë një grupi tyre me kon lajfitje. Kanë mujtë një pjesë tyre me devijue. Si kur që sot krishtert janë bashku ketë në lajfitje, apo? Ketë krishtert janë bashkë, një ashka, thojnë valla janë tre zota, i biri, kjo, kjo, kjo. Unë bja është, ketë janë bashkë. A mos mund është mi gjitë musliman, ketë një dorë, një trup, me konë në humbje dhe në dalalet. Sindin e tretë, ashtë se ne kemi me qenë umeti i parë që do t'hina në gjennet. Umeti i parë, dhe të funit, tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ju jeni umeti i fundit që kemi ardhën. Ju jeni umeti i fundit që keni ardhën. Pas, pse? Për nga meri sallallahu alaihi wasallam tha, pas mu e s'ko për nga mërma. I fundit, vule për nga meris. E në khatim unë nëbijin, ka për nga meri sallallahu. Unë jam vule për nga mërve. Pas mu e s'ko për nga mërve. Kush del, thir, pas për nga meri sallallahu. A dhe me kone vlioja, vlioja, qalme me pas, sa një rut, traktori, me thonë jam për nga mërve, në më njëri dhe në rëna vetë, si i valoje. S'lot në heq. A dhe prita këshina, s'ko për nevoj me këshin. Prita studiojna, ta hullumtojna, nashta, banvaki, munët, jo, heq. Akadik për nga meri sallallahu. La ne bi e ba'deh, s'ko për nga mërve pasatina. Shumë kolaj e kina, shumë let e kina. Ne kemi artë funit, amo du të me ditë një sen. Se të partë këna me hitë gjennet. Po pse këna me hitë partë gjennet? Cilat dita feste jonë jam? E gjumoja? Masni kush vin? E shtuna? Masnina? E dila? Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Fa të partë që këna me hitë në gjennet jemi musliman, të umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dit janë umeti Musës, a është e shtuna. A tret janë umeti Isës, që cilë është e dila. Për këtë lusë në Allah në azohet gjelë që të nabam për e atyre. Këtu ka mundalë, vazdoshër edhe nuk do të ceki, ma shumë përshka këtë kohës. Ashtë një hadithi për nga Merit, sallallahu alaihi wasallam, që shpesh herë nalëna e studioj, knasëna kër e lexoj. Rahatona. E dini pse? Tha për nga Merit, sallallahu alaihi wasallam, shembulli umetit tem dhe shembulli umeteve tjerë, umeti Musës, Isës, atyre tjerëve, tha është kështon. Tha si kur me i morë një njëri me pas punë, do me ndrysh një shpijës shembull. Shko një merë do punëtor. Ama qa që punë ka shumë që punën e ndonë tre grupe, i donë tre loj punëtorës. Grupin e pare merë prej mas namazit sabahot, terin drejk me punua. Prej mas namazit sabahot, terin drejk. Thot edhe jep një dinar. Grupin e dit, e merë prej namazit drejkës, ter për i kini, ter namazin i kindijës. Edhe këtyre jep një dinar. E grupin e tret, të cilën e merë prej namazit i kindijës, teri për akshamë. Dhe këtive po ja jep Allahu didi, po ja jep i Zoti didinar. Shtu është hadithi për nga meri sallallahu sallam. Tha u nërvëzun jehudet dhe krishterët. U idhnun jehudet dhe krishterët. Thanë si ban vaki kjo, atë punëtor të sabajt edhe atë drekës janë idhnu me këtë gazdër. I ka thonë si ka mundësi. Grupi parë punoj plët 8 sahat e murë një dinar. Grupi i diti punoj 4 sahat i murë një dinar. Grupi i tretë po punon 2 sahat e gjisë, po i merë 2 dinar, 2 fishin. Gazda po i thotë kjo është e imja. Kujtë du, sa du i japë. Edhe kështu thapë nga meri sa selem është umeti jehudive, umeti krishterve, dhe umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tha qish, tha ato cilët kanë punu shumë, janë jahudit, lodhën të gratit, raskapitën, të kutën të punu, prej mas namazit sabat, të herë për drik. Allah zë gjelja o pagu një, janë lodhë, ma shumë, ata kanë pas mafështirë vlasë doshre. Pse dikush ka me thonë mafështirë? Të jahudit për me bo të tobe të Allahu, për mu pendu të Allah zë gjelu ka tish me mitë vetën. Ne, shka kina ne?
E ka ditë Allah Azza wa Jalla se jina prej tafshane. E ka ditë Allah Azza wa Jalla që ne edhe dorë s'kena mi ngrejtë Allah, mi dhonë Allah na falë. E dhe qa që prej tafshë? Edhe ka thonë për sallim, e ne dhe më të tobe. Fa si ti bish pishman për mrejna që ajo në tobe. Ves pishman. Ha për ishë më si thuj Allah, Allah falë. E ka ditë se ka me pasë në mesin tonë që edhe qa që prej tafshë atë mëllë që asë Allah i s'kan mi dhonë. Allah Azza wa Jalla ka thonë, e ne dhe më të tobe, mi ra pishman për se ki bu qa të gjuna Allah i ta falë. Ato se kanë pasë kështu. Ato ka tish me mit vetën. Dhe këtu lu enfusikum, Allah Azza wa Jalla. Mbetni vetët e juve, tregoni ani sinceritetin e topës juve. Këto janë lodhë shumë. Ato nëse ju ka ra një flisin tesh, jahudit. U ka tish me prej ata. Ne shka e kemi? Shumë kolla e kemi ne, vlazosh. Shumë letë e kemi. Te që ishmja, u kri e veshme. Pasaj ka nërë krishterët. Prej mas dreke, te për i kini. Edhe ato kanë punuën, Allahu Azza wa Jalla ka dhonë. E ne jemi umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Që pak punojna, na shpërblin shumë Allahu subhanahu wa taala. E dikush prej juve ka më thonë, si ban vaki kjo? Amela qalila wa jara kathira. Ashtu, ka punu pak, a shpërblin shumë. Ashtë në rasti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur një njeri vinte te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, e besoi që e keni pas para një 3-4 ditëve ka qenë lufta e Bedrit. Ka ardhë njëri në luftën e Bedrit, ka thonë, ka ardhë i veshtë me tesha, ka thonë, ti shka, herli kuf, dhe të vëllë, ka mardhë unë me ju një mund, ka thonë, e më temë, a je musliman, jo, thotë, sjam, e banu musliman, mas një në luftë. Hini, vdic, tha për nga me sëllem, amile kalilen, si tha ogja, punoj pak, u shpërvli shumë. Ava ne jemi umet, që punoj në pak, ama Allah ka me në pagu shumë. Po dikush për juve ka me thonë, pse? Se ne i në anku një ditë Allah, s'pa në tala. Umeti Muhammedi s'a sëllem, i në anku të Allah subhanahu wa taala. Po pse o xho? A be kina nisë Nuhi alayhis salam 800 vjet, kina ni pejgamber 400 vjet, kina ni njerëz 700 vjet. Njerëzit e mahershëm kanë jetuar më gatë. Edhe umeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka thonë o Allah, ja rabbel alamin. Ato kanë jetu 500 vjet ibadet, 400 vjet ibadet, 300 vjet ibadet. Ka me cek një rast për me kuptu realitetin e kësojna. Me një kohë, tek një pengameri me hershëm. Ka ndohë se duke esë rrugës, a i pengameri me shok të vetë, e shef një plak duke kajtë, duke vajtue. Edhe i shkon të krija i thotë, shka kije, se po vajton, se i tu kajtë, thamë ka dik djali i ri. Ato e kajtë djali në ri. I ka dik djali asaj nonës i ri. Tha, sa vjet i ka? Tha, 400 vjet. 400 vjet e ka kajtë të nashtë i ri. Tha, i nonë, kipë nga meri po do mja hikë mollin, pak mja hikë atë nëzitsin, atë flokën e mërzijës. Tha, i nonë, mësë mërzit. Ka marrë një akër zaman. Njerëzit kanë jetu 60 vjet, 70, si shta për nga meri, sa se lëma bëjnë e si ti në vesëmin, pinë 60 vjet, 70, e qatë i pare? Haja nona i drejtojtë sa? Thot, 60-70? Thot, po, 60-70. Tha, Wallahi, lajnë e drektu dhe li kësëm. Tha, Wallahi, me e zonat zaman, unë Allah, me më dhoni imër, qatë zaman me jetue. Tha, Wallahi, 60 vjetëve që këtë balin të ma qinë të nsen në trup, ma me vlirë. Tha, si të tavë në nësijgjde, për 60 vjetë se ngri hiqë. Po, kur gjonës janë 60 vjetëve? Shka janë me 60 vjetë? O, 5 minuta nësi. Ne Musës i kina borç, ta dini. Musës a.s. ne i kina shumë borç. Te për i kina borç Musës a.s. Po pëse, Israja Miraxhi e dini. Allah i 50 namazë, farës. Musë me paskon, Musës a.s. ishë mi pëkut të falë. Ishë mi pëkut. 50, tha i kini. Kur zripit e Musës a.s. tha, shka ka në trejtë, Allah i mi puni 50. Tha, shko li lecim, se ti nuk i sprovu me njerëzi. Musës a.s. po i dhëtë Muhammed a.s. Si sprovu ti me njerëzi, si ti falin 50, ato. Për e këshirë Muhammed s.a.s. thot, për e me, jo, thot, si së provu, shkoj le plecim, shkoj. Nalt posht, Muhammed s.a.s. tërë sa ronë pes, kur ka ronë pes, vlas dashtë. Prap Musa s.a.s. thot, valla e sa të pes nuk t'i fali. S'ti fali me, sa të pes nuk t'i fali, se s'ki pas bun me njerëzit e. Tur li farse bepit qese, njoni thot i njerësum, a ketri jam kështu, a ketri thot s'ka uj, a ketri i pengon gjamia, njoni ti pengon lusteri, ati ketri i pengon hoxha, ati na dera, ati na qerapt, ati na era, thas, si s'provu ti me njerëzit, tur li far njeri ka, thas, ti valin as qatë pes, valoj, thas, qatë pes nuk ti valin, shko li pi letësim, me pashku mi pas lipo, oj, si kur ti kish lip, Muhammed s.a.s. letësim, se për i me nuk i falin, se jemi e dëshmitor që nuk janë të i falin.
Tha vallaj më vinë marë. Valla bol mo. Bol. Pi 15 vero 5. A ki po, dikush kur qëshë me ble diçka, kur të e plirë, e ti dhëtë për ti hoqët, në hoqëllartë, e si të mos e kina të farë, bonusin, kur qëshë me ble dhëtë për ti hoqët, sa, 100. A i takonët mi thonë 80, e ti, a pan për 50, se takonët, a më marë, e ti dhëtë për ti, mos, ka, e ti hoqët për ti, e qaqë më, ma pushtë më, e dhe Muhammed, sa sëllëm, ka dhe marë, më dhëtë, për hoqë e shloja, dhe ala mi thona, për hatër, zripin, pi 55, ala, dhe këtë e kini përse. Vlazë ndashër. E umeti Muhammedi s.a.s. thash ashtë ankuta Allahu, se ka thonë, ja ki mundcu ative të punojnë shumë. Kujdes. Ja ki mundcu ative me punu shumë. 500 vjetë namaz. Në 50 vjetë. 500 vjetë zëqatë. Në 50 vjetë. 500 vjetë agjerim. Në 50 vjetë. 500 vjetë sadaka. Në 50 vjetë. O Allah tha, qish kina me hinë në gjenet, be? Në shka kina me hinë në gjenet, ne? 50 vjetë, ato 500 vjetë, këtë na qish e në mizan, ato kitë në firdosi la ala në kitë poshtë këto. Shkrasot, apo vloj të shumë. 500 vjetë njoni ka punua, njoni 50 vjetë, atë me thonë, valla, une me 50 vjetë punja shkoj. Munësh. Qish munësh? Nësi i umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E Allah zë gjelë që ketë shprasin për me ta munësh tije, që ketë ymër, dga, që s'ki mujtë me punua, të ka dhonë beneficione. Ka dhonë mundësi, të ka dhonë shansa, të ka dhonë tendera. A dhe për më bështë e pasanik punon, 50 vjetë së më bështë, një tendere merë, hop, pa minjerë, hop, hip në altë. Ka dhonë subvencione të ka dhonë tije. Subvencija të ka dhonë qish, s'ki mujtë 500 vjetë i badet, që kam të dhonë ti do mundësi, disa shansa. E mesin e këtire shonësave dhe mundësive dhe zdoshkër ashtë edhe që ki mujku jemi Ramazanin. Allah zë gjel të ka thonën ti s'ki jetu 500 vjeta po, po që ka me të adhon një mujqi ka me pagu shumune. Pak puna mu ati pa pesa. Për këtë nga mirë sallallahu sallam shka tha kusha agjeron një ditë Ramazan sa vjetë e largon pizar në gjenimit? 70 vjeta po. 30 ditë ka 70. Sa vjetë kje tue? 2100. 2100 vjetë, minjerë të banë. Opa, ishtinë një Ramazan, 2100 vjetë i bone. Dhe të Ramazane, Allahu Akbar në gjenet. Për këti partë këna mi në gjenet. Për që këtë këna mi të partë gjenet, se punë këna shumë ne. Pak punë, se vapë shumë. Si ju umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tak tha bujrum Ramazanin. Që bujrum Ramazanin? Ama, Allah i mëshirë shumë ashtë, valloj me ditë sa në do Allah, së panë tala njëri shkrit për të mirës se sa në do Allah, së panë tala. Allah zë gjelë, qaqë islami i bukur ashtë, qaqë i shishtë ashtë, qaqë i ambaj, qik a mundësue, ashtë mundu që gjdo halë, gjdo gjendje toni me në studiua. Qish o gjë, a be ka ditë Allah zë gjelë, si ka me pas musliman zaif, ka me pas musliman të lisht, e ka ditë Allah zë. Ka thonë, 30 ditë, dikujnë ashtë shumë, be ka me konë, s'ka mujtë me falë taravija. Së mundet nështë. Pa dhe sadaka 30 ditë nështë asu nepe. Shka tha, Allah s'ma talë për qëtive 30 dhe, tha ka me vatë vequ disove. Ato e 30 kush e ze e ze, ama mos me mujtë me e zonë që 30, që atë 20 që ne parë ndasht, ka me vatë mshinje. Ajtë ka me vatë një mundësi, 10 funit ka me vatë dhonë. Për ato pritafshat, 20 s'kajnë mujtën, e 30 s'kajnë mujtë, shta jinat e pritafshat, ta ato e pritafshat, shta e për 20. Ka i metë dhejt, apo, pison të fillojnë a vlogosh, pison të fillojnë atë që ki dhejq. Shka është ki dhejq? Ki dhejq që në gjuhën tonë, me ju ka du për vlerën, ka thonë për nga me sëllem, kush e falë namazin, kush e ze natën e kadrit, me në kame, kush e falë, kush falë natën e kadrit, gufire le humat të kadrin mindën, be Allah e falë këtë gjënohat. Së ne kupton, pësa është abstrak. Së mund është me kuptuhe. Abstrak është, duke të vete e vdjo që s'ki gjënoa. Sa interesant? Abstrak është. Për me qartësu ka me dhoni shembol. Futbolin kete këshirë nga që këtu. Besoj që në e kushin nuk e këshirë, po besoj që një 70%. Tipët mundësia me lujtë në ligën e kampionve. Allahu Akbar. Finale shkonë.
Allahu Akbar, i pari shqiptar në finale ligën e kampionve, nuk e dija ka pas as ka pas në një, vetë Gjerdan Shaqiri se të kishtë lujtër. I pari, shqiptar në ligën e kampionve. Rezultati 0-0, vazhdon dika 15 minuta, 0-0, Sudia thot edhe 4 minuta ka vazhdim. Edhe, në edhe 120 të banën, 124 të penal për tije. Penal! Edhe mira jo të cërven karton, karton të kuq mërë gollmoni. Opa! Golli, shpras, pa gollman. Hu, as një asu një hinë ati. E ki topin, edhe me shut. Me gabu, me përmashite të sejove. Ka politike, me qitë. Më zvetë. Me gabu, mës me qilue, me huq, këtë penalti, shka, po, shka i thue, vlajdashtë? Mahrum, një qitë përse. Me një këtë thënë, shko të gëvaqë e ndreqë e krije. Jo komën, se komën e ki ndreqë, krije ndreqë. Kështu ashtë që këto dhejtë që i funin, vlajdashtë? Allahu, ti kanë qelë, shetan. Hajde. Allahu s.w.t. e kam qelë gjenimin. Allahu Akbar. Allahu s.w.t. e ka qelë gjenetin. Allahu Akbar. Natën e katri zripin me laqët. Allahu Akbar. Shatë ka me tije. Vesh pak për shejtopit. Pak për shejtopit. Vesh pak për 9 metre se përmashit. Ska shonsa. Aje shka im shonsa. Ski shonsa me përmashit këtë napë. Po. Morë mshelisin të këtë më shkatë dush. Vesh preke se ska shonsa. Kështu është nata e katërt. Kjo është shansa jote me fitu xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Edhe kur thash 10 ditë, dikush më ka thonë shumë bogjo, a ka dënë lehtësim po beko. Alo Allahu subhanahu wa taala. Alo më tepër na do Allahu subhanahu wa taala. Tha smunësh 10 tek lipe. Ti 10 na boni 5, ai Allahu ekber. A po kështu a ka më matë se shansa Allahu subhanahu wa taala. Vetë fitoi xhenetin, ha du me ta dhon. Për këtë për nga vësë zëllëm tha, këtë kanë mi hinë gjennet. Këtë, tha, këtë, kush do mi hinë gjennet, hinë gjennet. Illa me neba, tha veç aj qili refuzon. U qëtit për nga mejde sasë. Sahabët, shumë të vetë u qëtit, tha, loj, a ka dikush qësë do mi hinë gjennet, tha. Pasha loj, tha, a ka dikush dë një menç, po ka qësë do mi hinë gjennet, ka. Qish, së përfil këtë dë një hiq, së përfil Allah hiq. Se ka dërë ta ka thonë Allah, sa shë munu hiq, Allah. Allah zë gjelë shumë jep, me pak shumë jep. Tha, tekin vetëm, vetëm tekin, ama Allah, e kamerak pak me patë unë pineve. E dini rastin e merimit, gruja me bakë, 7 zone, sa gjatë lindjes, për momentet e lindjes, sa mundet me kone fort? Sa takat mundet me pasë? Heq, Allah, heq. Kur i vind lindja me lindjë sajnë, shkon shtetet e një hurmë. Hurmë, kush ka po, e di shka do me thonë hurma. Po, që ka që është? Me bagerë mi më shu slevrit. Slevrit. Hurmët nuk binë poshtë. Hurmët duke me ip nartë mi pëkutë, se zbinë poshtë. Kër e është lindja, Allah, së gjelë, dhe ishte me namësu mua dhe ti e ketëve, me namësu që puna pak pagu i shumë. I tha me rjemit, huzzi, shë e pak, shë ka mi më shumë. Shë ka mi më shumë e gruje, 7 zone, momentet e lindjes, dhimbjet e lindjes. Sa forës kam i mshuë, huzzi, tha, mshuëj. Ama Allah, do me nga kalëzu mu dhe ti puna pak. Levize, krajnë, ti e jo t'ja me levizë krajnë, e jo t'ja është muquë. Mu mundu me nxalë, që këto tek të natës mu mundu me nxalën. Me shka me nxalë? Për ta guptu këtë dalim e vetën bashortën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Fa nëjshë, a ko mu si me nga kalëzu për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam? Tha, po, vë ju kalëzoj. Fa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tan vitin ishte i bujarshëm. Mirë po kur vike Ramazani ishte ma bujar. Ama kur vishin dhejtë që i fundit ishte bujari i bujarve bujarve. Fa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tan natën, tan vitin, falke namaz natën. Mirë po kur vike Ramazani e shtoj ke. Ama kur vike dhejtë që i fundit, tha wa i kada ahle. Tha aloma tepër. Ashtë një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ama kjo është për burat. Se për neve pak si fështire kina, këtë e pëkut mas një. Ashtë hadithi për nga me sa selem, ka thonë Allah e më shirof një burë. Ashtë hadithi për nga me selem për natën e kadrit për 10 e fundit, për nga me sa selem i ka bojë tre punë. Qfar punë? Senin e parë, që e ka bojë për nga me sa selem,
ahja lejle, ta natën ka bu ibadet. Pi mas namazit takshamin, dhe namaz sabat ibadet. O gjo, shka me lëbun, zdi kur gjo, adi me thonë vëllah subhanë Allah po, elhamdullah thuje. Adi me thonë elhamdullah po, thuje. Adi me thonë Allah ekber po. O gjo, zdi me lezu Kur'an, kullu vallaj na e di po, Allahu ekber një tretën e Kur'anit e dishete. Lezoj kullu vallaj, lezoj kullu dhe brabin nas, kullu dhe brabin felek, ajet e lkursi, shka dish pi Kur'anit? Ka qenë një sahabi, shoki pengamerit sallallahu alaihi sallam, që i ka falë namazet veç me kullu vallaj, hiq me këtër sen, hiq, Allahu ekber kullu vallaj, në reqatën e dit kullu vallaj. Edhe gjemati shkën të pengamerit, thamë, e dërgu me Allah, ta për andron, bëjmë më më pëse, ta veç me kullu vallaj për në falë, e thira të he, se filan, të shka kije, shka puna, a di surë e ketër, po për aftës i kuronit jam, po pëse bashkë me e kullu vallaj, tha e dërgu me Allah, që me duhe, që me duhe atë surë, po pëse tha e do, tha e përshkru në Allahon, ka zëm për Allahon, ka zëm kush është Allah, tha me të vërtet, tha dije se dhe Allah do në tije, tha shko fale me kullu vallaj, që kullu vallaj shka është, duke të vogël, ama shpërblimin e ki madhë, të kallos më tali, një e trejta e Kur'anit, për këtë, zdi Kur'an, ta natën, tha ahja lejle, tha, e njallë ke natën, po sheddemi zera, edhe e ka shtërëngu shukën. A ki po, kura puna është zërë, shka thënë, së nuk e ka ishin, ha? Se nuk a letë këto, nuk ashtë, se cili këto, shtërëngoj o pak, forcoj o pak, lidhë o pak, se puna lipë, seriozitet, se a mundëson e gjithë se cilin, së mundët se cilin, fashet dhe me i zera, e ka lidhë ka ishin, edhe dhe me që puna është serios, këto 10 dit janë, ja e fitoj gjenetin, ja s'ka, ja ka me hinë gjenet këto dit, ja s'ka, edhe e trejta thawa, e i ka dhe ehle, tha dhe i ka qua, edhe i ka qua, familjen e vetë, i ka qua fmit, grot, dhe ju mëse, përvonim i qua grot, se ka thonë për nga mesa sallem Allah e më shirof një burë, edhe një gruje, që kur qohët me e falë namazën sabajt e tirë, gruje vetë së qohët, shkone e mërë një gotuj, edhe a qëtë në krije, po ka bon dikush për e bankë ta. Dhe o, shka më sëmë qëtë një punë, me thonë hoqë a tha mas nejna. Kja me. Vesh një mënirë ashtë me qitu grujës, si të kësh blejtë, ja blej një iPhone, 12 që, edhe shkon i qëtë uje, që falë namazin, ku të të bujë, hu gjumë, jo, bja i po ta i gore, që jam të da dhe një iPhone, e bje, dhe ratë, surprise-en ta mu. Vetë që ashtu pështoni, se këtër qish më zgaboni se katastrofë janë punë. Për këtë u e i ka dhe ehle. Për mës me zgotë shumë, ka me kalzu një rast, për me kuptue, se si fituën këto 10 net. Ashtë një djetar i famshëm, Jahja ibn Jahja e Lejthi, ka qenë i Sponjës. Dë djetar të mëdhëjt islamit, hadithin e kanë qunë Sponjë. Libret e hadithit i kanë qunë Sponjë. Ashtë Jahja ibn Jahja e Lejthi, edhe ashtë Baki ibn Mahledi. Këto dë djetar janë djetar të mëdhëjt islamit, të cilët kanë ardhë prej Sponjës sotit, ka në ardhë në Sham, në Egjipt, në Mekke, Medine, në Basra, në Kufa, në Bagdad, në Damask, në Hims, ka në mërë dituri, edhe janë këthi atje dhe ka në shpërnda këtë dituri. Jahja ibn Jahja Lejthi, edhe Baki ibn Mahled. Pun do të nërë në të qëki Jahja ibn Jahja Lejthi. Prej Sponjës në kohë më ardhën. Më dhe kupe kështë një deshte ke me kali me shkue, ushla bonsh. Me kali më ardhën, ushla bonsh. Prej Sponjës, ka orë teri në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në kom. Edhe mon janë i men, që këtë ka me kalzu, libri ma i sakt, transmitimi ma i sakt, sinjiri ma i sakt i Muhammed ibn Malikit, ashtë pikrisht i Jahja ibn Jahja Lejthit. Jahja ibn Jahja Lejthit e ka sinjirin më të sakt të librit të Muhammed ibn Malikit. A e shka është ma rëndësi, vëzdosht. Kur mërin në Medinë, me qindra mija kilometre ka jetë, prej Sponjës, u ka desh me kaluës, me dalë Marokën, Egjiptin, këta du të më, Algjirin, Tunisin, më ardhen, Egjiptin, me kapërcije, me dalë Knena, me mrinë Medinën e pengamerit, sallallahu alaihi wasallam. Ka shku në gjamin e pengamerit, sallallahu alaihi wasallam, edhe po e lip imam Malik, Malik ibn Anis, po e lipën, edhe thënë, ku e ka, dersin, thënë, që në gjamin filan, edhe shkon të Janis në ders taj. Po shkon për ditë në dërës. Një ditë për ditëve, në Medine, vinë një elefant. I bina të cirkusat.
i bindë elefona në Medine. Medine litë kur pa po elefona. Për neve nuk ka interesant. Për neve është interesant marë, për shembol, zdi shka me thonë, di shka që e kini me vesh, e kimsue, sa të e kanë ditë surën filë. Këta, ta, muslimat e surën filë e kanë ditën. Ama me pa, qase krijese, qase gjallese, s'kishin pas pa, muslimat, Medine. Edhe mrin lojmin Medine, që ka ardhen, ka nardhe telefonat, edhe njerëzit hujum. Imam Maliku t'u ka dhut ders. Sigurone tash, marë që këtu ka ardhë dikush me një kertë Tesla, se këto kjerët i kena po, këtë vesh e Tesla nuk kena po, atë. E me thonë, njoni me një kertë Tesla dhe nështë a këtë komplet, rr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 
xhamia pejgamberit sa selam shfrazë. Nuk met në ders, dhe që ma Maliku, edhe që ki Jahja ibn Jahja Lejthi. Edhe pa i këshiri ma Maliku. Po ti, e zbe tha ketë shku në tim në këtu, e cup më tha shko. Tha o ima, tha në s'ka marrë për telefona, në ka marrë për ima Maliku. Tha unë s'ka pun me telefona, në ka marrë për ima Maliku. Tha unë ka marrë me po ima Maliku. Tha, përgmeti që kështu, po, hasë e tha këto. Edhe janë i si me mësu, edhe u bo një prej djetarëve më të mëdhët e islamit, si qëtash, dy djetarë e kanë që ilmin e më shrikit në Maghrib, ashtë Bakijev në Makhled edhe Jahja ibn Jahja Lejthi. Po, ku do me dalë, hoxha? Edhe ne nëse i kemi bindjen, se që këtë të dhët dit ka me mërë gjenetin, abe 500 telefona me dalë për para, së të mashtra. Se telefona, unë e mura si mënirë hipotetike atë simbolike telefone. Nëse ki qëllim gjenetin, një prej telefonëve është Facebooku. Këto dhët dit. Nëse mashtruosh mas Facebooku, dije se ki shku e i e pësat i gjematit që kanë shku telefonin. Nëse të mashtron muhabetet e kota, dije se aja është një elefant. Nëse të mashtrojnë kartat, dije se kjo është një elefant. Nëse të mashtrojnë dije, qështet e kësoj bote, që këto 10 dit, mos me fitu gjenetin Allah dhe falen Allah të asgjel, dije se je prejative gjematëve të cilët kanë shkue, edhe nuk i përmeni historia. A i përmeni historia, vëzosh, a e din dikush kush ka qenë qatë me gjithës? Jo, kush ka qenë atë me gjithës? Jahja ibn Jahja Lejthi, qatë e moment? Qatë e moment historia? Për këtë lusë në Allah në zhe, këto 10 dit, mos na bojë duni elefant, televizori mos bojë elefant, çështet politike mos bojë elefant. Mos na, këshirom, tjetë 100% koncentrimi që jonën që këto 10 dit, janë këto 10 dit, jeta finale jemi, unë do të ajap maksimumin me fitu gjenetin Allah, subhanahu wa ta'ala. E këto 10 dit e fundit, ndalë në atë hadithi i partë të cilën e thash, që prej një kini teri në kësham, Allah zë gjelë, ja jip ka pak punë, shpërblej ka shumë, se këto 10 natë është nata e kadrit, një natë sa 83 vjetë. Me të adhonë Allah zhjel mundësien, edhe 4 minutë, asë unë e kam një zanat, e kam edhe pak, edhe pak, edhe pak, kam e zgati shumë. Po, inshallah, ne e bani Allah. Kam e kalëtu që këta ditë edhe e përfundoj, inshallah. Ishin konë di shukë ngonë për nga mejrit, sallallahu alaihi wasallam, me dinas, shuk doslar, tamam shuk, hakikat, se shuk ka plot, tamam këto, tamam hakikat shuk. Për një dit, vendosin me pranu islamin. Për një dit. Shkojnë të për një islamin, e pranu islamin për një dit. Tu dit në gjami, tu dit kuran, tu dit një, qka këshin pas bon? Një. Fin lufta e udit, njoni për tive, bjen shehit. Luftën e udit, njoni për tive dozve, bjen shehit. Vashton jeta, mas 5-6 vjetëve, vdes edhe kishokit tjetër. Pas një kohët gjatë, vdes edhe kishokit tjetër, mës të kapna me vjetë. Dhe një shokit për nga mejë, se sële me shef një ondër, Amrën Bële Asi. E shef një ondër të për nga mejë, se sële me dhe shef si kur që abu kja meti. Edhe si kur njerëzit mledhen mahsharë, ama këto di shokë të ishin kontë një shumë në Medinës. Ka të ishin shku bashkë. A ki pa, dikush, ki, Allah e ka shokë ta. E di, se këto ishin kontë një shumë në Medinë.
Edhe shef në ndër që buhet kiameti, edhe në lidhe njerëzit mahshep, edhe para se mi në gjenet, po thidh një zonë, filoni, biri filoni, të letë hi në gjenet. Kush, qaj cili vdysh ma vonë? Jo e shahidi, ki i cili vdysh ma vonë. Faj me hi në gjenet. Si kur në ndër pas shumë kuhë, ma të gjatë, po thidh filoni, biri filoni, të letë hi në gjenet, ki i dit i cili ra shahit. I pari, tash ai cili jetoj vdysh normal, i dit i shahit, kjo e habit jam rënjës. Shukën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e habit. Edhe e ka pas zakon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mas namazit sabati ka komentuar ëndër. Ka pyet kush ka pa dikush ëndër? A është ajo çuditën që ka thënë Rasullullah unë vetë kam pa një ëndër diçka po muj më dhon kur një far iftibarit, po muj kur një far shpjegimi, po ma kap logjika mua. Sa urdhra shaki po, po i dërgumi Allahut rrosh me flet, tamam abdesta e pas një ëndër u bë kiameti, dulëm mahsher, dulëm para asajna, rrethiri një thirrës ta o filani biri filoni çaj cili vdiç çaj ai moment ato di vllazni po tha idi ato që kanë pranuar bashkë Islamin, kanë punu bashkë, kanë mësuar njëjt bashkë, ket bashkë, tha dhe luftë janë gon bashkë, po ket ai di, tha e nita Allah azza xhel po e thivni zon xhenet filoni biri filoni të letin xhenet, ta kush çaj i cili vdiç pasatina i cili ra shahit me disa kohë ma gjatë pasatina, tha hini i parin gjenet, e pas një kohë edhe ki që ka ra shahit, tha hini në gjenet. Tha i dërgumi Allah, s'po ma kap kryja këta. Normal, muslimonis mundet me ja kap, se ne e dim edhe kemi mësu se në gradë matë lartë, se me ra dëshmur nuk ka, tiri në tukës, haran e një këtë. Tha s'po ma kap, për jam e sëllem janë isi me kesh, edhe drejtu ka e, tha, subhanallah. Për me s'po ta kap menja, tha jo, jo, sa të ma kap dishka? Se në kina ledzu, kina mësu, kina ngu, kina bosi, qëfar të lire, qëfar... Tha e... Tha a ka gjiruaj ma shumë saj? Allahu Ekber. Tha a ka gjiruaj ma shumë saj? Tha poja Resulullah. Tha a ka dhonë sa të ka ma shumë saj? Tha poja Resulullah. Tha a ka falë ma shumë saj? Tha poja Resulullah. Po pse po që ditë është? E kjo është një mirë që në ka dhonë muajti Allah s.w.t. Që nga ka mësu dhe që këtë Ramazan me shijuaj. E kjo është një mirë një dhunti që nga ka thonë Allah Zhel, që edhe këtë Ramazan me shijuaj, me jetuaj. Se për ndryshe, vëllohi, këna mujtë me shkuat para këti Ramazani. Ama Allah Zhel ka deshten, nga ka thonë imër, ka thonë bëjrëm punoni këto, edhe inshallah të ka Allah Zhel e këni shpërblimin. Lusë në Allah Zhel ne vëdhujet në e falë gjënohet, në banë prepanorëve gjënetit, si ta që a zgatën, inshallah Allah Zhel fletorën e juve, keni dinën e se kohën se keni humbë. Po ja kalzoj, kohën se kini humb, po që kete kini në gjenet, me këtë hadith e përfundoj, dha për nga meri sallam, kur sosët me gjlisi, maset sosët dersi, Allah osët thot, quni se kitve va kanë falë. Kitve, kitë gjënati kini të falë. Sosë në e, dilni për dire se kini falë. Dhe me la që... Me gjlisi ka vendose dhe një 500 minuta të bashkë. Jo. Dhe me la që... Se me la që të di djetët e tona. Dhe me la që thënë Allah, mësë va falë me kitve. Jo ketëve, fa pëse për dikush pi zorit, pi marës, së në ka dalë pi derës, dika në ka zonë, dikush a zaglavit, dishka, di se ka pas bashkë për Allah me ne 100%, po në di që ju e kini e për Allah, po dha, po Allah, me lashët për i dhejnë, a kom dikush që, jo me qef bashkë komplet, fa ha ula i kom ula jesh ka gjelisu, fa të janë i popull që kush nejnë me të shup, ketëve, tha që nejten, shpërt ketëve që nejten, bitevi, Hiq, pa dalim, amo, ke për Allah, neti, s'neti, tha sa ati jam su e shka është, kush është Allahu, kush është pengameri, qka dënë Allahu, qka dënë pengameri, lusë në Allahu, zërneve dhe juet në e folë gjunat, në abam për banorëve gjenetit, vë akhir davan, alhamdulillah, rabbel alamin, Allah është përbrift, Allah e ndërruft, inshallah. Allah e ndërruft, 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 Allah e ndërruft,